Eccoci qua connessi con il nostro Flori. Ho provato prima a dire il tuo cognome, ma aiutami tu, annunciati tu, così non facciamo errori. Comunque. Possedete una moda, la squadra si chiama Bukurna Bot, gran gol. Oh, eccolo qua, è l'uomo gran gol. Come stai, Flori? Murtai. Flori, Maxi, for ship, tu sia, Modena, for ship. Sì, Flori. Un kam thënë që ky italiani kam thuar ship tash për ty. Tu që Maxi duhet të ashtë për mua, ka shumë e thënë ke koqë, po ma kujton këtë, kështu që duhet të përmirësoj akoma të shipin tim, sidomos me ty, po se më mirë, edhe Maxi po ashtu, po këtë ship, kështu që mund të tasi ship edhe Maxi. E di që a tha në komentë të erën e fundit? Në Milan Napoli tha. No, no. Disha tha Tonali tha. Eh? Tha Tonali, më thoshte shtua kurizore, Tonali është spina dorsale e Milanit. È vero. Lui fa diciamo mix. Sì, fa mix, ma da gran gol. Myrta i di shumë mirë italisht. Di mirë shqip, po di shumë mirë edhe vlonjatshe. Na thoi një fjalë vlonjatshe. Po, qatë doni t'ju themë, qatë doni. O, thuaj një. Lonjaqe po e ti. Donjaqe, cos'è Donjaqe? Nga Vlora, nga qyteti Vlorës. Nga dialekto di Vlora. Si, dialekt. Ti gjopë si si e ke Flori, ke me grop apa grop? U me grop. Ah, bravo, mi. Perché në Vlorë. Qua in mezzo c'hanno un buco profondo. Tutti da Vallona c'hanno il buco. Hanno questo segno. Segno di Vlonjati. Flori, kur ke shkuar në Itali, ç'a viti? Në 91-shin. O, është më italian. Ai più vecchio di me, più vecchio di me, cavolo. Se po i thua italianisht në para te. Po i thua Maxi, jeni i soi thash, se Flori 92-shin, ti 92-shin, ti ke 91-shin, kështu që je më i madh se Maxi. Prima di Max. Unë isha 14 vjetë që i gjusëm, kur edhe në Itali. Maxi, vitin tjetër lindi, besoj. Jo, ishte në fazë projektimi, Flori. Dëgjo tani, si lindi kjo, se a bëjmë pytin e parë, tani, ne kemi bënë një gran gol. Mua në ndeshen Juve Milan, më përqejo shumë se e përdori Flori, dhe më mbeti në ndesh. Isha në kërkim të një emri për emisionin, më pëlqeu ai shumë dhe thash, wow, këtë ta vë gran gol dhe ajo emisionit, më pëlqeu. Po ishte ky arsyeja. Tani ty të erdhi se e mendove apo të erdhi kështu natyrshëm komplet? Alban, ti e di që po fillova mendoj gatoj, kështu që më mirë ti them kështu. Natyrshëm. Kështu që ajo doli totalisht live, nuk e kisha menduar asnjëherë. Nga shpirti dhe emocioni. E kam dëgjuar në komentator të tjerë, po duke të kam dëgjuar shpesh edhe më doli kështu shumë naturale. Tani me mua qeshin, sidomos edhe gocat e tjera që punojmë tu, Mirela, unë mundohem që kur i flas, kur i kërkoj gjëra për Florin, më qesh dhe më thot mua ti e bën shumë mirë Florin, i imiton shumë mirë Florin. Edhe unë kur e bëj to gjëra jam vërtet më vjen në mënyrë natyrale. Nëse bëj mirë apo s'të bëj mirë? Alban, nëse mund ta pyes. Nëse mund ta pyes. Flori ka përjetuar ndryshe nga ne gjithë tre lloje emocionesh në një stadium. Të luaj vetë futboll, ta shikoj nga shkallët e stadiumit, ta shikoj edhe si komentator. Në qoftë se mund të përmbledhi emocionet e të tre gjërave, kush është më e veçanta? Un kam pasur fortunën si fatin, more, fatin. Kush është një fortunë realmente? Jo në ato stadiume, domethënë, San Siro s'ke shanuar kurrë, domethënë që ajo ndeshje parë që kemi bërë me Lazio ishte për mua shumë emocionuese, nuk e mendoja një gjë të tillë, domethënë që të e shikoja me qejf, e shikoja në televizor, kam ndjekur Albanin për çdo gjë, po për mua ishte shumë emocionuese. Nivelet ku kam lozë rolin, kategoritë të dytë dhe të tretë, nuk kam pasur këto stadiume, sa doj që emocioni kur jenë në fushë është totalisht tjetër, ose ndeshjet me komentare, më shumë ndeshja me Greqinë që ka qenë në stadiumi full, janë emocione të ndryshme, po dhe kjo është një emocion që duhet ta mësoj, e mësova, se unë mendoj edhe kur jenë. Ma thuaj pak. Një emocion e një për mojë që nuk më vjetë naturale, po tani po më vjetë shumë naturale. Ma thuaj pak si të tha iglitare, se ishim për drek me iglin atë ditë e para ndeshjes. Se Igli ishte me Lazio, e takuam te hoteli. Qa të tha Igli për këtë gjë të re që po nisi? Igli me ndonë se
jo mendon, më konsiljojnë, sabë, duhet të studiosh, duhet të vësh, duhet të dëgjosh, duhet të mos ta marrësh kështu si gjë që ajde se do vete të shtunave të tjelave të shikojnë ndeshjen, edhe më konsiljoj, do me thënë që ta, të përpiqesh sa më shumë se është një gjë e bukur, pa në një stres të madh, që na që shikojnë ndeshjen dhe jemi mes të çunave të rinë, ambiente të bukura, kështu që ma konsiljoj, i ta themi tani që ma konsiljoj, më konsiljoj, more. Po. Mund ta vazhdoj pyetjen? Edhe nuk flas më. Mirë. Tani, në gjithë të takimin të mërë, kemi edhe një gjithë të veçantë, Mirtaj. Që kemi dy femërat të jashtëzakonshme. Unë i kam më afër, një ke pak më largë. Mirë jemi me to? Jemi të lumtur edhe a janë për ne shumë të mira, për ambientin tonë. Tani, ju... Si jeni, respektoj shumë edhe ju meshet, po onë kër u futa në fillim thot buongiorno signore e signori. Bravo, bravo, Flori. Zdo dit dhe më sa erë takomi, krijohet ajo atmosfera akoma më shumë misori, kështu që... Dy vajzat i jashtëzakonshme. Dihem akoma më mirë. Po se a përmëndëm emrin, Cindy, Marina, edhe Mikaela Shpendi. Edhe Mikaela Shpendi, po po. Të dyja kemi nga veriu Shqipëris, të dyja kemi të gjata, të dyja kemi të bukura. Po. E të bukra, simpatike e brave. Edhe miqësore, edhe jashtë stadionit. Në restorante, në shëtitje, në... Po i zë lemza tani, ka që. Po i zë lemza, goca. Po ne po themi të vërtetë. Goca po na shikoni tani, na thoni, ju më zë lemza. Bravo, Max, që ka gjetur dy goca, që të dyja po japin maksimum në e tyre, po kërkojnë dhe ato në një botë të repes, o i dhe për ato kjo gjyksu që... Ashtu si për ty, Flori. Po, dhe se ti qik më kishe testuar një qik, po kjo është komplet e re. Më thua qik, qa ka mu një gjithë keqe që ti thua, si ma thoth kjo mua, këto të ndryshoj kjo Albanit e gjënë. Qa ka mu një gjithë, se më dimon shumë kjo pjesa? Kur jemi live në mjetë që më thua ngrëzëri, shu që ajo që nuk, ose se kuptoj unë mirë, ose se kupton ti mirë. Unë me ndoj se në ca momente, për shumë, duhet që të ngrën zëri si shtua ti, po në ca momente duha që të jetë zëri jotë akoma, më i fort të jetë ajo jotë, ja shumë. Ti ma thua edhe ma ka me dorë, dhe në atë moment unë putohem një qitë. Ti së letë fare, pëstaj. Sa unë i them ka që. Po. Jepi, Flori! Bërtit, e kemi dhe të kajo video, kemi një video, kemi një spot. Flori, duhet bërtasësh pak më shumë. Flori, bërtit pak më shumë. Kjo është mënyra më elegante. Pastaj, ajo që nuk duket, po që Maxi po mendon të na bëri një kamera mua dhe ty, teksa komentojmë pa parë ndeshjen, të shohim reagimet tona. Do ta bëjmë atë apo jo me kamera? Po. Ke që mjeti una kamera. Si, jo vetëra kamera shumë. Me bellissima. Është shumë e bukur ajo. Atje njerëzit do shohin një Flori dhe një Alban komplet ndryshe. Ndoshta një Alban komplet ndryshe, po ti nuk ti je po Flori. Flori është më mirë kur ke një mësues që të rimbi kokë, sesa një që të lë të lirë. Ah, bravo, kaqja. Po, jam shumë dakord me... Unë kam nga eksperienca ime personale. Ti kaqë je profesor jetë, kështu që unë shdo këshilla të tu i marë si... Volentieri. Edhe unë. Dhe i them, Flori, jepi për ti. Flori, nga është duke folur, po, kjo... Ose i themi gjë tjetër. Flori, kur më fletë mua, shikon ndeshjen. Flori, a bëjkëshu. Flori, ndeshjen. Sepse duhet ka që kur vjen krosi, kur vjen aksioni, ky ta shikoj ta ndërpresi fjallën, që të njapi mua mundësin, se po shkojnë në rjetë, pas taj del gol i keq. Edhe ne pra atë gol presim. Pra atë moment magjik. Aji ishë momenti që momenti magjik që ne presim. Por që komplimenta të japi Florit, je mirë Florit. Ma lo vogliamo vedere qualche momento speciale che avete vissuto assieme oppure no? Da shojmë gjithë bukur. Perché i momenti speciali, noi vi vedono tutti belli in televisione, con la giacca, con i golf, con i cravata. Ato dublat që bën ti, ato dublat, ato tërë që në naftohe atë nate. Oh, ajo ishte super bukur, ajo... Po ke fat, se i kam fshirë ato video, ke fat. I kam fshirë. Max, tani unë... Albani kë jezi idea që ishi minus 5 në Milano Stadium, ta ishi gjakirë dhe kërë, se një provë për Milan, Napoli.
Milan-Napoli. Milan-Napoli. Ah, io fërndeshin që fërndeshin që në vëjmë në pyku, që vëjmë një prazë, po më thoshte, në një moment po më thoshte që qatë duhet të shqipë, po nuk ishte në një kushe vje madhe, 5 fjalli ishin, 4 fjalli ishin, nuk e di, do shta stoma, nuk e di qa ishte, nuk e di qa po mendoja, nuk e vinte. Mund të kemi provuar nga 15 erë, dhe mua nuk me dihte një fjallë, nuk e mbaj mëndë të fjallën, po nuk me dihte. Dersa e mbas 15 erë që në ndryshuam që të esnim për para, se të ngeri me, në kishim ngellu atë. Ja do nga tërgoj Maxi gjithë bukur tani. Jepi Maxi. Ecco ci qua. Lo vedi lo schermo, Flori? Sì, sì. Lo vedi il faccione di Alban in primo piano? Lo vedo, lo vedo. Ah, eccolo qua, allora vediamolo assieme. Stiamo aspettando buone notizie da Milano, ma la temperatura qua, guarda, che 25 gradi, ma se si sposti un po' più a nord è meno 30 gradi. Mi stavate aspettando il volo che era in ritardo di 6 ore. Oh, cioè. Tu pensi che a Cindy, trofete Juventus, e cazzi. Ti si inscrivono alla Rete Roto. Qui devi venire anche tu, cazzi. Ha fatto un pacchino. Il mio personale che ha fatto di tre anni. Casa tua, eccola qua. Yannick Spread per Serino, forse lo è. Ah, ma piacere. Poi che topping. Dove è Nexin? Sa di chiamare Dossian, che non topping, da chiamare Dossian. Yannick San Siro, kushtrihet për para nesh. Dhe diku është, te San Siro ri, ku do bëhet San Siro ri? Te kjo fusha këtu? Ku do bëhet? Gran partita, espressoi. Non è più questione di tempo. Se non vorrei alzarmi dal letto. Devo parlare, senza vedere di parlare. Ho fatto di balla qua. Me Jekon. Oh, me Flori, me Jekon. Bene, dove fa Flori? Come tu che c'è mendime, qui c'ha mendushi, quindi diciamo poi tu sta per mora per Beijing e che tu viene sta giù. Mas mi dia ocha. Cazzi, ho gattito cazzi, ti ho nato. La voce fa? Questa strioti. Mi chiedo un'autostrada, schemi benzina. Ma sei sicuro? Tak zosh. Se gjë gjup. Miqi e kuptove, se ngele u plebitose madhe. Javleti. Pa avioni greke. Tortona, bloccati a Tortona. Në Tortona, kemi qenë në Tortona, kaqi. Sa te që ka se ravale, po shansi jo di mirë që shkove bleve dhe gjupin. Mirë që bleve gjupin. Qëlloj, por natë e të mërshme. Ngelëm për benzin, për mëndjen e kokës, të tre vetëve, timen të ndër dhe të shoferit. Ta. Na iku mëndja, ngelëm pa benzin. Fillimisht më në mora letë, më thashtë të do gjejmë. Dhe ishte e pa mundur, autostradë. Me zi lajmëruan policin, me vështisit të jashtëzakonshme, dhe kemi mbritur avionin, na priste avionin e. Na priste Piro, njërë me sinë, në ti që e mbante atë grua, mos e mbyll check-inin. Simpatia e dyve, edhe e Piros, edhe e Sindit, e bëri që ajo vajza të bëhej më pak... Ti e ditë fortin që unë sa shkova, më tërgo vaksinë, mbaroj baterie, thash. Jo, s'ishim, pa. Prit një sekundi, thash, sa ta karikoj, okej, tha mua, sa u hap, bja vaksina, dhe ikëm, dhe kemi shpëtuar, dhe sa të tjerë mbrapanesh në mbetën jashtë për mbërë mund. Nuk i futëm. Sot lajmi është që stadiumet italiane do jenë me 50%. 50%. Nga 75%. Por se ne do jemi 100% staf. Ne, unë 50%. Tifozët 50. Jo, duhet të themë për kontrolet që janë jashtëzakonshme, të rregullt. Nuk ka spektatorë që hynë San Siro, apo edhe në bar e restorante pa... Pa e patur telefonit karikuar që mund të kontrolloj që e ke bërë vaksinën e dytë apo jo. Ha, më qatë përqeju nga videot? Pa, më përqeju, deshat i thosha Kaci, se Kaci është shumë tifoz e Juventus, e dimi, se që ajo dita në të rinë më nga përqeju shumë, ajo më shumë e ti kito, ambienti, si bajton, më përpara në stadium, që bajton tipo dome, tipo intervista, mbarë me të mbarë që vëmë... Po, të kofra... Ne kemi presë këtë sezon të fillojmë akoma me vrullë, me dëshirë, me pasion, edhe me shumë... Ndo shtë të ndonë që lojë për sëri.
Na ndimoj temperatura, ishte dhe temperatura perfekte. Ju, ju nuk di keni vënë material kë? Që duke pirë një kafe gërvishnim, gërvishnim fitor. Miliardar jo. Turista për sempre. Nuk di, mund ta kemi atë video. Ne kemi atë video? Unë kam. Që gërvish kafe. Unë kam. Unë kam. Forse sì, una ah, casa. Max, per, Max perché è diventato è un rituale ormai alla mattina grattare un miliardario, è un turista per sempre. Ma l'avete già vinto e non mi avete detto niente o No. Non che mi fitura ancora io. Fuori rituali nga fillimi, çfarë bën Albani që është i fiksuar që do të shkojë kjo rruga drejt. Po, do të vete rruga se nëzirë do futet e Toys, të dyqani Toys, atje do të dame një 3-4 çanta. Normal, se bëjë blejnë një otra për gocën time. Tani. Edhe pasaj i themë, hajde pimi e kafe, i themë, tak me hilën futem atje të dyqani. Ditën e parë, me dëshirë më të madhe, dhe merte një dhuratë për vajzën e shoqërova. Por ky duhet kontrollon të gjithë dyqani që ishte pa fund, për të marë lodrën që e kishtë gjithë të parën. Par herë, dytë dhe tretë duke shoqërova, do nuk ishte nerva. Është kaq shqimtar për të marrë dhe lodrat e fëmijës sa ja ku e kam. S'kam nerva. Ja ku e ka qi. Ajo është. Ah, eccolo, eccolo. Ja du. Në fakt kam edhe foto më e bukur në Milano është pranë një makine të një tifozi të Napolit. Se? Kam dalë përpara. Po. Yeah. Juve merë, da? Edhe unë kam pozuar për para se makinës, sepse tjetër gjë tifozeria, tjetër gjë... Më përqen diversiteti. Ne kashe kemi foto të bukur në supermarket me Gjeko. Me Gjeko që... A, me Gjeko. Që takoj në Albani. Edhe unë i fola në Gjeko, ajo të direkt. Jo, e kam një minitin. Shumë i lashë, shumë simpatik dhe shumë umile. Në dikti me linja 3-4 minuta, po më vetë, në kësaj... Si një person normal, ishte në supermarket, më bëzhe... Në më kemi, e kemi në Balkanat që të. E kemi Balkanat që të. Mirë. Super mirë. Ke gjë me Florin akoma, apo? Se i punon është në zyrë më duket atje. Lo facciamo venire... Jo, nuk e... Lo facciamo venire ancora qualche volta, qualche altra volta. Lo invitiamo ancora Florin. Sì. Ormai direi di sì, Flori è raccomandato perché visto da un punto di vista dell'italiano il suo albanese è meraviglioso, per cui assolutamente... Max, spiego gli albani te gjë. Spieghiamolo, perché io no, sono... Un s'ngopem në njëherë, kështu që dua vetë maksimumi gjithmonë, e koma më mirë. Është një film italian Aldo Giovanni Giacomo që i thot, ai fatto 30, fai 31. Edhe ti tani, ke bërë 30, no. Vazhdo 31, bërë 31 dhe vazhdo 32, kështu që... Un Alban me ty vetëm do përmirsojmë, ato këshillat e tuaj marë për si s'duhen marë, nuk jam, sono umile. Bravo, assolutamente. Io grazie a voi due ho una fortuna particolare, che credo di essere una delle pochissime persone che riesce a vedere le partite live, ma allo stesso tempo avere il commento nell'orecchio. Per cui il mio albanese... Io kupton më mirë ashtu. Sì, po. Io kupton më mirë ashtu dhe ndeshjen, sepse pa koment, nuk është se orientohet shumë. No, aiuta, il commento... Do një mund, sepse... Jep më... Infatti, unisco l'utile al dilettevole perché ascolto voi, imparo l'albanese e mi tenete al ritmo sulla partita, perché a volte si perde magari un'azione importante... C'è invece... Një fjale qudiqme, per esempio. Invece, eh? Një fjale qudiqme in albanese. Qartë, bjën t'jo pëthemi unë Flori. Cosa? Që thua, qfarë thonë këta? Qa mund tjetë kjo? Una parola che una parola speciale. No, io ho in mente solo Morata. Ma no. Ed è no. Rebic. Ma poi il mecoc è la cosa che dite più spesso, per cui ho imparato. Cos'è questo mecoc? Sì, è la testa. Mecoc, sì, poi sì. Ho capito. Per cui sto imparando tante cose, grazie. Coca e Myrte e Spafloc. Pa flock? Flock? Pa... Ah, flock. Ma la coc c'è, cioè, l'importante è quello. Flori, ma ti sei nato senza capelli o hai avuto Ricci come tuo figlio? Un Ricci, deve stare meglio dire che chi sa Ricci biondi, Ricci e biondi. Tanito, e poi? Cortare il stilo, ti dirò che è fuori, non capisco. Mirë, na dërgo në WhatsApp atë, na dërgo se na duhet. Na dërgo. Okej. Okay.
Grazie ragazzi, grazie di tutto quello che state facendo, di quello che stiamo facendo assieme. The first year, gran gol su Tadjunev. Gran gol! Eccolo, ci rivediamo per la Befana il 6 gennaio a San Siro, Milan-Roma. Bene, saremo lì. Να μπαίνει ούλη πριν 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 πριν. L'espresso in piedi è super lecce, Mourinho ci dopo San Siro, ma sono lì dal van, non penso che si stürme. Mi Real Madrid, se ti fai se con Lupe Soil, mi sa mai molto Lupe Soil. Mila Real Madrid, po' champion. Po' brunda campionato italiano, po'. Do shikoi Mila in Maxi, si dovei, non è stato ton desce per il di Anari. Na bëj urim të bukur tani për vitri, hajde, shpejt në ta mbyllim. Urim të bukur, ju uroj të gjitha më të mirat në pot dhe të jeni kështu, të jeni gjithmonë kështu, të jeni kështu të dashur, të mirë dhe të bukur. Faleminderit Flori. Ciao Flori, grazie. Ciao, grazie, grazie, grazie a Kaci. Ciao a tutti. Ciao.